Festa e Halloween e ka priardhjen në kremtimin e ndërimit të viteve të kalendarit të keltëve, natën midis 31 tetorit dhe 1 nëntorit. Që 600 vite para erës së re, populli kelt mirë priste në këtë mënyrë muaj të erë të dimrit, duke undarë në të njëjtën kohë edhe nga periudha e lulëzuar e verës. Një lloj besimi quajtur druid ja përkushtonin këtë natë zotit të tyre të vdekjes, Samhain. Gojdhëna thot se ai mblodhi shpirtrat e të vdekurve të 12 muajve të vitit të shkuar, pasi ata i kishin luar me katët dhe i dërgoj në parajse në keltëve. E festën në Halloween nuk e lanë pa e festuar edhe fëmijët të kopshtit joni në krye qytet. Disa të maskuar si mace, disa si tigra. Ndërkash disa vajza të veshura si princesha, e disa djemë si herojnë të ndryshëm të tyre të preferuar, fëmijët e kopshtit joni festuan sot festën Halloween së bashku me edukatore dhe bashkëmoshatare të tyre. 10 fëmijë të gëzuar kanë kërcyer e kanë luajtur lojra të ndryshme përndejt të 31 tetorit në oborrin e kopshtit të tyre. Të kapur dorë për dore, ata befasuan prindrit dhe mësueset të tyre me mënyrën se si valzonin dhe luanin lojra të tyre, duke admiruar bashkëmoshatarët dhe shokët e shoqet për mënyrën se si ishin maskuar. Drejtoresha e kopshtit Sadeta Aslani na ka treguar më gjithsesh në lidhje me organizimin e këtij aktiviteti festues. Herave tjera kemi organizuar në qytet kemi dalë, kurse sot kemi vendosur në kopsht, mbrenda në burrin e kopshtit. Do të diçka më interesante dhe më bukur. Na jemi 12 edukatore. Jemi motra medicinale edhe edukatore. Jemi stafi komplet. Ne ndojmë tash e kemi me radhë festat, 28 në ndojmë, vitin e ri, edhe për gjitha festat me radhë, bojmë organizime. Edhe fëmijët e vegjel thanë disa fjalë për mënyrën se si kanë kaluar gjatë festimit, kush i ka reguluar dhe kush i ka veshur në atë mënyrë si personajët e tyre të preferuara. Unë kam pëlqyu shumë të vesh edhe kanë kalu mirë edhe dhe kom në të mirë. Kusht ta ka ble fustanin edhe kusht ka vesh ty? Babi e momin ka vesh. Kalzëm si kusht je vesh sa zëmë? Shë Spider-Mani. A të pëlqen ti Spider-Mani? Po. E apë më tregon që shki kalu sot me shokët dhe shokët në këtë organizim? Mirë. Edhe në tardhmen a ki më vesh qështu si Spider-Mani, a ki më ndru pa kostumin? Ka më vesh si Spider-Mani. Kjo nuk është hera e parë që ky kopsht bën organizimet të tila për çdo lloj feste. Ata kanë premtuar se edhe në të ardhmen do të ketë organizimet të tila festive nga ta. Dry bones, let's shake them skeleton bones.